Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan është shprehur se në ditët e sotme vendosja e ekuacioneve të reja në politikën e jashtme nuk është një zgjedhje por domosdoshmëri për Turqinë. Në një periudhë kur rajoni ynë është vazhdimisht i paqet, vendosja e ekuacioneve të reja në politikën e jashtme nuk është vetëm zgjedhje por domosdoshmëri për Turqinë, tha Erdogan në fjalimin e tij pas mbledhjes së kabinetit. Ai më tej tha se Turqia nuk është një vend që nuk mund të shtrydhet në një blok të vetëm me lidhjet e saj gjeografike, njerëzore, ekonomike, historike. Erdogan tha se nuk mund të lejoj askënd të kuvizojë Turqinë brenda kallëpëve të tyre të ngushta, duke shtuar se as nuk ja kthejmë shpinën lindjes për perëndimin dhe as nuk e lëmë pas dore perëndimin për lindjen. Në lidhje me sulmet e vazhdueshme brutale të Izraelit në Gaza dhe tokat palestineze, Erdogan tha se qëndrimi i Ankaras nuk do të ndryshojë ndaj Tel Avivit për sa kohë që masakra, pushtimi, politika e genocidit e Izraelit në Gaza dhe territoret e tjera palestineze do të vazhdojë. Duke deklaruar se takimet me presidentin kinez Xi Jinping dhe presidentin rus Vladimir Putin ishin të frytshme gjatë samitit të bashkëpunimit të Shanghajit, të mbajtur në kryeqytetin e Kazakistanit Astana, Erdogan tha se dera e Turqisë është gjërësisht e hapur për çdo investim që do t'i jap vlerë të shtuar ekonomisë së vendit.